Javeri nuk po e qetësonte dot shpirtin e tij të trazuar. Nga një ranë ndjente për detyrë t'ia dorëzonte Jean Valjeanin gjykatës. Por nga ana tjetër nuk mund ta bënte këtë. Nuk kishte arsye të dorëzonte njeriu që i kishte shpëtuar jetën. Me këto mendime në kokë, eci deri në breg të Senës. Nuk kishte zgjidhje as nuk arrestonte don Jean Valjeanin, por as vetes nuk ia falte këtë. Ishte shumë keq. U ngjiti një vend më të lartë dhe në presionin e këtyre mendimeve, e lëshoi veten mes ujërave të ftohta të Senës. Doli mbi ujë vetëm 2-3 herë. Pastaj u mbyt dhe humbi në thellësi të ujërave të ftohtë të lumit. Që kur ja kishin sjell Mariusin të plagosur në shtëpi, gjyshin dije krejt i këputur, me zëri qeshtë buza, dhe ishte gjithmonë i zhytur në mendime të thella. Kjo ngjarje kishte mërzitur pamas dhe meraku për shëndetin e Mariusit nuk e linte të qetë. Megjithëse ishte një plagë zemërfort i vrazh në karakter, lëngata nipit e kishte prekur thellë. Për herë të parë, ndjehej fajtor për shumë gjëra që i kishin ndodhur dhe shumicën e kohës e kalonte duke u lutur Zotit për shëndetin e Mariusit. Asnjëherë më parë nuk ja kishte pohuar vetes se sa fort e donte nipin. Njoftoi mjekët më të njohur të Francës dhe i solli në shtëpi t'i vizitonin. Pas disa muajsh, terapia nisi të kishte dobi. Dal nga dal, Mariusit po i kthej shëndeti më parshëm. Më shumë nga të gjithë për këtë gëzoi gjyshi. Në një mbrëmje, ndërsa Mariusi ishte fare mirë dhe gëzonte një shëndet të shkëlqyer, ishte ulur dhe po bisedonte me gjyshin e vetë. Tashmë ata kuptoheshin shumë mirë dhe ishin kthyer sërish në ditët e tyre të mëparshme. Mariusi vendosi të mblidhte gjithë guximin e t'i hapte gjyshit sërish temën ku i rrihte vazhdimisht mendja. Gjyshi buzqeshte dhe vështronte gjithë dashuri. Gjysh, dua të bisedoj diçka me ty. Po ja, nuk po bisedojmë. Po jo, jo. Lafe kot, gjysh, dua të them diçka tjetër. Dhe pa i lënë kohë gjyshit të thoshte ndonjë gjë, vazhdoi. Unë dua të martohem, gjysh. Patjetër, birë, patjetër që do të martohesh, me atë vajzën e bukur të cilën ke kohë që e do. Ja, me atë do të martohesh. Mariusi u hutua dhe u emocionua aq shumë sa nuk po gjente fjalë t'i thoshte gjyshit. Po, Marius, mos u çudit. Atë vajzën që do ta marrësh. Që kur të sollën këtu të plagosur, ajo vajzë vinte për ditë maskuar dhe pyeste këtu për ty. Jo vetëm që vinte, po lutej gjatë e gjatë këtu për ty dhe shpesh të pastronte edhe plagët e të ndërronte fashët. Ti ishe pandjenja, ndaj nuk e si ti kujtosh këto. Pasi erdhi ajo disa herë, unë e kuptova se ishte ajo. Vinte me maskën e një burri të moshuar dhe në fillim unë asqirash në të. Po kur e njoha në fillim, u turpërua. Pastaj u ulëm dhe biseduam gjatë. Ajo mi shpjegoj të gjitha. Ama është vajzë mrekullueshme, më ka hyrë në zemër dhe e dua fort. Mariusi kishte ngelur pa mund. Pra, gjysh, ajo paska ardhur më paska vizituar këtu, madje më paska pastruar edhe plagën, po si është puna u gjysh? Gjysh i u afrua Mariusi dhe i përkëdheli flokët me dashuri. Ajo është një vajzë rrallë, Marius. Më pëlqen shumë dhe mua që ti të martohesh me të. Unë ja ka mësuar adresën e shtëpisë ku banon bashkë me të atin dhe mund të shkojmë që nesër për të bërë një vizitë dhe për t'i kërkuar dorën për martes. Mariusi shënde veru u hodhë gjyshit në qafë dhe e puthi fort. Marius, më thuaj të drejten, më do fort me gjithë zemër, apo je ende i zëmëruar me mua? Mariusi t'i mbushën syt me lëtë. Po çfarë thua u gjysh, pa tjetër që të dua shumë fort. Pra, nuk më urren, a? Gjysh, të dua shumë, si mund të urrej? Të dua me gjithë shpirt. Gjyshe nipu përqafuan fort duke qarë nga gëzimi. Pas pa kohë, Mariusi u kthye gjyshit. O gjysh, po pse po e lëm për nesër? Po si kur të shkojmë t'i vizitojmë që sot? Po mirë, dakord, shkojmë që tani, pse jo? Gjyshe nip, pa humbur kohë,
u përgatitën dhe u nisën drejt shtëpisë së Kozetës. Kur arritën, Marius I ra derës me duar që I dridheshin dhe nisi të priste emocionuar. Derën u hapi Kozeta. Ajo hutuaj shumë kur I pa sa nuk diti që të thoshte. U pan sy në sy për pak, pastaj Kozeta mblodhi veten edhe arriti të thoshte. Urdhëroni, zotrin. Andodhet zoti fashlovën në shtëpibja ime. Gjyshi e njitë Jean Valjeanin me emrin Fashlovën, ashtu si që njinin shumë në qytet. Kjo ishte një nga mënyrat me të cilat Jean Valjeani mundohej të ikte policisë. Kozeta u tha se jati ndodhe në shtëpi dhe I ftoi brenda. Kur pa Mariusin dhe gjyshin e tij që I kishin ardhur në shtëpi, Jean Valjeani u buzëqeshi me dashuri dhe I priti shumë ngrohtë, duke shumë I lumtur nga kjo vizitë. Pa I thënë ende fjalët e rastit dhe pa pyetur si kishte punët, Mariusi gjak nxehtë nisi të fliste. Dua t'ju falenderoj pa mas që na pritët në shtëpi nderuar zotëri. Por Jean Valjeani I vuri dy duart mbi supe dhe pa në sy me shumë dashuri. Nuk ke pse më falenderon. Miqtë ulën dhe pas bisedave të zakonshme, gjyshi mori fjalën. I nderuar miku im Fashlovën, arsyeja kryesore që u shqetësuam në këtë kohë të papërshtatshme është se nipi im dhe vajza juaj e kanë pëlqyer shumë njëri tjetrin. Mua më duket një lidhje me vend dhe dua ta përkrah deri në fund. Prandaj dhe kërkoj dorën e vajzës suaj, Kozetës, për nipin tim Mariusin. Edhe Jean Valjean u shpreu pëlqimin e tij për martesë. Të rinjtë u lumturuan pa mas nga mbështetja e prindërve. Dhe pa humbur kohë, nisën përgatitjet e dasmës. Kozeta dhe Mariusi po jetonin një shqetësim të ëmbël, por megjithatë ishin shumë të gëzuar. Gjyshi Mariusi thirri një ditë kur ishin mbledhur të gjithë së bashku dhe u tha: "Dëgjoni fëmijët e mi. Për sa kohë të jem gjallë, as ndihma dhe as mbështetja ime nuk do t'ju mungojë asnjëherë. Gjithë shpenzimet tuaja fillestare do heq vetë. Po dhe në të ardhme mos harroni asnjëherë se unë do t'ju mbështes me sa të ke mundësi." Pasi gjyshin baroi fjalën, edhe Jean Valjeani u kërkoi leje dhe u ngrit nga vendi. Hyri tek dhoma tjetër, ngadoli pas pak me një kuti të punuar bukur në dorë. E vuri kutin mbi tryez. "Kjo është dhurata ime për ju fëmi. Këtu ka 600.000 franga, të cilat I përkasin Kozeta Fashlovënit. Unë do të tërheq për vete vetëm 500 të këtyre dhe pjesa tjetër është për ju." Të rinjtë e falenderuan të prekur. Gjyshi Kozetës, pa humbur kohë, nisi të kërkonte në shtëpi si dhe për ta kompletuar atë më së miri për çiftin e ri. Edhe pleqt ishin të lumtur pothuajse sa të rinjtë. Ndërsa me përgatitjet për ceremoninë e vënjes së kurorës u mor Jean Valjeani vetë. Me qenë se kishte qenë më parë kryetar bashkie, I dinte më mirë nga të gjithë procedurat dhe mund t'i kryente pa humbur kohë, ashtu si që donte vetë. Së pari ai bëri regjistrimin e Kozetës duke treguar atë bijën e Fashlovënit, miku të tyre të vjetër që kishte vdekur disa kohë më parë. Kështu si do që të ndodhte puna me Jean Valjeanin, ajo do t'ishte larg të lasheve dhe andrallëve që mund t'i hapte ky emër. Të gjithë u tha për vete se ishte xhaxha I Kozetës. Kështu e pati më të lehtë të merrej me procedurat dhe problemet e dasmës. Dhe më në fund, erdhi dhe dita shumë pritur dhe dy të rinjtë u martuan me një dasëm të mrekullueshme. Por Jean Valjeani nuk mori pjesë as në dasëm dhe as në ceremoni. Shkak për këtë, tregoi kraun e tij të vrarë të cilën e kishte të gjithin të fashuar. Por në të vërtet, krau nuk ishte asgjë. A I nuk donte të duke të hapte të lashe pikërisht në ditën e dasmës të Kozetës. A I vazhdonte të ishte një njeri I fshehur dhe në kërkim. Kozeta ishte shumë e lumtur, por mungesa të atit në dasmë mërziti pa mas. Me zi mbajti lotët kur nuk e pa të atit në salë. Ndjeje vetme dhe mërzitur. Por dasma e bukur dhe për kujdesja që tregonin të gjithë për të,
e bën që ta kalonte shpejt mërzin. Gjatë kohës që zhvilloi dasma, Jean Valjean i umbylli vetën në shtëpi dhe kaloi gjithë kohën vetëm duke menduar e duke qarë. I kujtoheshin vuajtjet dhe mundimet e tij, dhe megjithëse ishte aq i lumtur për Cosetën, fakti se tani ishte vetëm e mërziste pa mas. Të nesërmen e dasmës, ai veshi rrobat më të mira dhe shkoi të vizitonte çiftin e ri tek shtëpia e tyre. Të posa martuarit e pritën shëndever. Cosetta sa po e pa vrapoi dhe u hodh në qafë. Marniusi e përqafoi me dashuri. I dashu baba, megjithëse ndiem shumë mungesën tuaj në dasëm, fakti që ju na vizituat dhe ju pushojmë këtu na lumturon pamas. Urdhëroni, uluni ku të doni. Sot do darkojmë së bashku. Madje un kam një mendim tjetër baba. Unë them që të jetojmë përgjithni së bashku, do t'ishtë më mirë. Ndërsa Jean Valjean po ulej, Marius i vazhdoj. Baba, si e keni dorën? Ndërko, Cosetta kishte dal nga dhoma dhe kishte shkuar të sil të fruta për të gjithë. Jean Valjean u sol nga Marius dhe i përshpëriti në vesh me zëtë ullët. Shiko birë, unë kam shumë besim të këti. Ti tashmë je i pjekur. Dua të të them një sekret, por që duhet të mbetet gjithmonë mes nesh. Askush nuk duhet ta di. As Cosetta. Mariusi tundi kokën dhe nisi të priste me kureshtje se çfarë do t'i thoshte i vjerri. Dora ime shëndoshe mirë, Marius. Mariusi u step. Ashtu? Po pse nuk erdhët në dasëm atëherë? Edhe unë atë do të tregoj birë, por më dëgjo me vëmendje. Pas këtyre fjalëve, Jean Valjean i mori frymë thellë dhe nisi të tregonte. Unë jam një i dënuar i vjetër, Marius. Kam qenë i dënuar me punë të detyruar si tërheqës rremash. Marius i hutua dhe më fort, por pastaj e mblodhi disi. E pse talleni me mua, baba? Ju? Ju një i dënuar? Kjo është e pamundur. Më beso, Marius. Kam qenë 19 vjet në burg. Pas ju lirova, më ndodhen dhe njësër gjëra të tjera dhe u dënova sërish. E këtë herë me burg të përjetshëm. Jam arratisur nga burgu. Emri im nuk është Fashlovën, siç e dini ju. Unë quhem Jean Valjean dhe ende jam i kërkuar nga policia. Përveç kësaj, unë nuk jam baba i vërtet i Cosettës, Marius. Ky fakt është shumë i rëndësishëm. Ti duhet të jesh i qetë se gruaja jote është bija një të dënuari. Unë isha një fshatar i thjeshtë, Marius. Fitoja bukën duke prerë dru. Ngjarjet rrodhën ashtu siç rrodhën. Unë quhem Jean Valjean dhe ende jam i kërkuar nga policia. Përveç kësaj, unë nuk jam baba i vërtet i Cosettës, Marius. Ky është një fakt shumë i rëndësishëm. Ngjarjet rrodhën ashtu siç rrodhën. Cosetta nuk kishte as nën as baba. Ndaj e kam marrë me veten nga ato që kam shkuar. E kam dashur shumë sa nuk ndahesha dot prej saj. Ajo u bë qëllimi vetëm i jetës sime, Marius. Një tjetër gjë që mund të të shqetësoj pas këtyre që dëgjove, janë para që ju kam dhuruar në dasmë. Janë para të pastra. Një amanet që më shlën kohë më parë dhe që tani është në vendin e duhur. Marius i kishte mbetur pa gojë, me zorë mblodhi veten. Baba, po nuk ke pse më tregon të gjitha këto. Unë të konsideroj babain tim dhe të gjitha këta që më thatë në mirë besim, nuk e ndryshon as pak atë që unë mendoj për ju. Marius, Cosetta nuk duhet të marrë vesh asgjë nga këto. Pa merak, baba, të kuptoj, por unë dua të të them diçka tjetër. Ne me Cosettën duam që tani e pas të vish të jetosh këtu me ne. Kështu do të bëjmë një familje e vërtet. Jean Valjean i buzëqeshi hidhur. E çfarë familje, Marius? Ku kam unë familje? Unë nuk jam pjesë e familjes suaj dhe as ndonjë familje tjetër.
Madje as mes njerëzve nuk duhet të rrinë do pak ata si puna ime. Unë nuk kam as familje, as njëri, nuk kam as emër. Thjesht desha të hapesha me ty sepse është drejta jote ti dish këtu të vërteta. E vetme gjë që më intereson mua tani e tutje, është që Kozeta të jetë lumtur me njeriu që do. Dikur kam pasur një mik, ai quhej Fashlovën. Ishte ideja e tij që unë të përdorja këtë emër, por megjithatë, mua nuk më duket gjë e mirë. Dikur u burgosa se vodha buk. Po, po, Marius, buk. E sot përdor emrin e dikujt tjetër. Edhe kjo vjedhje është fundja. Ndërgjegja nuk më lë të qetë birë, ndaj dhe pata shumë nevojë të flas me ty. Jean Valjean ishte tepër emocionuar ndërsa Mariusi tronditur. Ndaj nuk e vun re as pak Kozetën që hyri në dhomë Buzagaz. Çfarë po bisedoni ju dy? Apo e keni me mua? Pa i lënë rand Jean Valjeanit të fliste, Mariusi u ngrit drejt Kozetës dhe e bindi se po flisnin për gjëra fare të rëndomta, pa lidhje me të. Atëherë ajo vazhdoi të merrej me punët e saj. Kozeta është gjëja më e mrekullueshme që më keni besuar, vazhdoi bisedën Mariusi. Është merita juaj ajo që është kaq e mirë dhe kaq e virtytshme. Mariusi gati sa nuk qante. Për këtë të mirë që i keni bërë asaj dhe mua, unë dua t'ju shpërblej baba. Ju më thoni vetëm çfarë doni nga unë. Jean Valjean i tundi kokën në shenjë mohimi. Nuk dua absolutisht asgjë, Marius. Dua vetëm të vijë të vizitoj Kozetën në qoftë se kjo gjë nuk krijon problem për ju. Të lutem baba, mos fol kështu. Kjo është shtëpia jote, si për Kozetën ashtu edhe për mua. Ju jeni një baba i vërtet. Ju mund të hini e të dylni në këtë shtëpi sa herë që të doni. Jean Valjean i qeshi. Por mos harro se unë jetoj në fshehtësi, Marius. Nuk mund të hyje të dalë dot sa herë të dua. Gjyshi ka shumë miq baba, edhe pranë prefektit, por edhe pranë mbretit. Po të flisni një herë ndoshta dhe në ndimon. Atëherë edhe mund t'ju falin. Më lejo të flas unë me ta ta ndjekun këtë çështje. Jo, jo, Marius, nuk ka nevojë. Të gjithë kujtojnë të vdekur Jean Valjeanin. Unë do të vazhdoj të jetoj në fshehtësi pa i rënë në sy njeriu. E vetmja gjë që kërkoj nga ti, Marius, është qetësia Kozetës. Nuk duhet që ajo të marrë vesh qoftë gjën më të vogël nga këto që folëm. Më premto, Marius. Marius i premtoi dhe asnjëherë nuk i foli Kozetës për çfarë kishin folur. Por prej asaj dite, nisi të largohej nga pak e nga pak nga Jean Valjean i plak. Sido që t'ishte, nuk e kishte më atë ngrohtësinë më parshme. Edhe Jean Valjean e kuptoi më njëherë se Mariusi nuk ishte si më parë. Ndaj, edhe ai u tërhoq në vetminë e vet. Jetonin të qetë në harmoni së bashku, vetëm se Mariusi nuk ishte dhaj që ngrohtë me Jean Valjeanin si më përpara. Për këtë shkak, ata sa vinte e shiheshin më rrallë. Pas asaj dite që Jean Valjean i kishte treguar të gjithë të vërtetat e veta, Mariusi nuk ishte dhaj që dëshirë të takohej shpesh me të. Një ditë, në zyrën e Mariusit, erdhi për vizit një njeri që Mariusi nuk e kishte njohur më përpara. Nëse më paguani 500 franga, unë do t'ju them gjëra shumë të rëndësishme në lidhje me familjen tuaj, i tha ai Mariusit. Mariusi nisi ta brente dyshimi se çfarë do t'i thoshte ky i panjohur. Ndaj pranoi dhe nisi ta dëgjonte me vëmendje. Duhet ta dini zotri se ai burri ju e trajtoni si baban tuaj, e që hyn dhe del lirisht në shtëpinë tuaj, është një kriminal i rëndomt. Ai është edhe hajdut, por edhe vrasës. Zbesoj se ju i dini këto, apo jo? Mariusi u mjaftua me një të tundur koke si për t'i thënë vazhdo. I huaj që nuk ishte kusht tjetër, por Zoti Thénardier, i cili kishte ardhur për të zhvatur ndonjë para edhe nga Mariusi, vazhdoj të fliste.
personi që ju e njini si Zoti Fashlovën dhe që e mbani si vjerin tuaj, nuk është tjetër veç I kërkuari Jean Valjean. Kjo nuk është diçka e re, unë e di këtë. Foli ftohtë Mariusi. Mirë, më dëgjo atëherë. Unë ka kohë që ka pasur dyshimet e mia për këtë njeri. Ndaj vendosa ta ndjek. Së pari mësova se kush ishte Jean Valjean në të vërtetë. Zbulova se është po ai person që ka qenë kryetari I bashkisë I Montrose, Madeleine. Pastaj zbulova se nuk ishte ky heroj që vrau Javertin, sepse ai u vetë vra. Po atëherë, nga del se Jean Valjean është vrasës, u hodh Mariusi. Thenardier mori frymë thellë dhe vazhdoi të fliste me ton serioz. Gjatë përleshjeve të monarkistëve me bonapartistët, unë gjendesha e arrestuar, zotri. Për arsye politike? Jo, zotri, jo për arsye politike. Po përse atëhere? Nëse nuk ka qenë politik, për çfarë mund të kesh qenë brenda në atë kohë? Thenardier e ndjeu vetën ngushtë. Po ja, ashtu, për motive të dobta le të themi, gjëra të rëndomta, por nese. Kur ishte kulmi përleshjeve, unë gjeta rastin dhe u aratisa nga burgu. Zdia ku të fshihesha, ndaj shkova dhe u fsheha në kanalizimet e qytetit. Po ndërsa unë fshihesha, pasha ty Jean Valjeanin, që mbante me vete personin që kishte vrarë. Edhe ai po fshihej nga policia me sa dukej. Një copë herë, gjendej më para meje dhe ndërsa I mbushej me frym, unë gjeta rastin dhe grisa një copë nga këmisha e viktimës. Thenardier nxori nga xhepi një copë dhe ja zgjati Mariusit. Me ta marr atë copë në dorë Mariusi u step. I hutuar e duke mos qenë në gjendje për thënë diçka, u zhyt në mendime të thella. Ajo copë ishte këmishës së vet, pikërisht asaj që kishte pasur veshur gjatë përleshjeve. O Zot, tha me vete. Do me thënë njëriu që më ka shpëtuar jetën kur jam plagosur pas ka qenë Jean Valjean. Ai njëri I mirë që nuk ja pash dot fytyrën dhe që rrezikoi veten e tij për mua. Po unë ja kam borxh jetën atij. Pse s'më ka treguar asnjëri të vërtetën? Mariusi e kishte humbur fare. Pas një copë here, ju kujtua të nërdjeja, ju këthuj me rëmbim. Ti e hajdut, ti e gënjështar, kjo copë është këmi shësime. Jean Valjeani që ti tani po e shan, më ka shpëtuar jetën mua. Mirë që më tregove se tani e mora vesh të vërtetën, mora vesh dhe shniri po shtër që nke ti. Mariusi e përzuri me një herë atë gënjështar zhvatës, dhe pa humbur kohë, shkoj në shtëpi. Kozeta, Kozeta, a e di? Çfarë të di? Se sa njëri tri me zë më mirë është baba ynë. Kozeta nuk pati kohë të përgjigjej, se Mariusi vazhdoi të fliste. Nuk kam njohur as kam për të njohur ndonjëherë njëri aq të ndershëm e fisnik sa ai. Këto kohë sikur I kemi ndenjur larg Kozeta apo jo. Kozeta tundi kokën. Sikur të shkoni më njëherë tani ta vizitonim, si thua Kozeta? Ta humbura e spa ko që të dy shkuan tek dera Jean Valjeanit. I ran derës së dhomës ku banonte dhe pritë një copë herë. Kush është? O Zot, vërtet dikush është kujtuar ti bjerë derës ime? Baba, baba të lutem hape, jam unë me Kozetën. Sa po njohë zërin, Jean Valjeanin mblodhi forcat edhe ungrit me njëherë. Si hapi derën, Kozeta ju hodhë në qafë me dashuri. Ishte mbytur në lotë, por edhe Jean Valjeani gati sa nuk qante. Qatë të qast vendosën të mos ndaheshin më për asë një qast. Ai shumë e kishtë hidhëruar ndarja nga Kozeta Jean Valjeani në gjorë, sa kishtë zënë shtratin. Me gjithë kundërshtimet e Jean Valjeanit, Mariusi lajmëroj mjekun. Po që më duhet mjeku mua? Thoshte Jean Valjean I përlotur. Ilaçi im jeni ju, po llumbat e mi. Më besoni.
për sa kohë që ju kam pranë, jam shëndoshe mirë. Por me gjithë kundërshtimet e ti, mjeku e vizitoi imtësisht. Më pas, thiri në veçanti Mariusin dhe Kozetën dhe i pikëlluar u tha. Më vjen keq për të, por është shumë rënd. Edhe mosha bën punën e vetë. Ndaj nuk di ç't'ju them vetëm lutjuni Zotit. Doktori shkroi disa ilaçe dhe u largua. Megjithse kaluan 2 ditë, gjendja e Jean Valjeanit nuk pati asnjë farë përmirësimi. Kozeta me Mariusin rrinin të ulur te këmbët e shtratit të tij, pa folur asnjë fjalë. Për një çast, Jean Valjean i hapi sytë dhe kur i pa që të dy pranë vetës, busqesh i leti ma lëngjyër. Të lumbat e mi, foli me një fije zëri. Kozeta me Mariusin brofën në këmbë dhe me një gojë pyetën, Baba, si ndihesh? Por Jean Valjeani nuk bëri zë. Atëherë Kozeta u përkull dhe i vuri dorën mbi ballë. Në fytyrën e Jean Valjeanit, dalloheshin gjurmët e një busqeshje të qetë të ëmbël, dukej sikur flinte, por kishte rënë në një gjumë të qetë e të gjatë, ku nuk do të shqetësonte dot më asnjëri. Atëherë pra miq të dashur, këtu përfundoi dhe romani Të Mjerët nga autori Victor Hugo. Ne do të takojmë sërish me romane të tjera, me aventura të tjera, me personazhe të tjera. Deri atëherë, nga unë Blerta dhe Nino, mirë dëgjofshim.